Ja, stina pranverës nuk ka me pranverë, po zato u ngjall biznisi me lule. Qarkullon tash farja ma shumë. Po, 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 Agron, a e lodha, Agron? Jo, po, Po, pishitën Fatmirit, me. Jo, e shikanojsh. Puna marë, Jaron. A, të lumtë e paske. Shkelqy. Të jetë e firma e madhe. Hashimi, hop! Pa! O, sa fal, ha. Sa fal, Hashimi, hop! Po tash Hashimi Albini, njoni. Se dytë nuk shkojnë bashkë. Sta që nali se live jam ja bojnë jo të mire. Ha, bac, he, bac. Po shkelqejnë. Jemi stinë të pranverës. Këtu janë lulet të Fatmir Halabaku, në tregun e gjelbët të Prishtinë, dhe sa bukur i ka i disë. Veç po shet. Stina pranverës me gjitha të mirat. Gjitha llojet e luleve i gjeni këtu. Lule një vjeqare, shumë vjeqare, Ki sezonale. Me, po sezonale, me rregullua oborrin, me bo për qef si në Zvicër.